Trainerium Bixur e ne tifozët do t'ju këshyrim sonte nga tribunat e stadiumit Fadil Vogri. Shihemi në ora 21 në këtë ndeshje shumë të rëndësishme për Kosovën e për Ballkanin. Për spektakël në fush nuk kam dyshim. Për përkrahjen tribuna mos keni merak. Kemi nevojë edhe për këto 3 pikë. Forca Djema!